me fuqin e fiber, internetit të telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë më tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online. Ku e një shok? Ku së sova gaming TV shka e ku që atje në alt monitorin? Ku që për këqyri vetër? Sot jena të lëjtë që lajnë një shka. E mërë e djallë, gëta Vice City, my friend, Vice City. Okay, I am back for next mission and enjoy with me. Please like this video and welcome to new video. This man, he have a problem. Okay, she have a problem. She, he, he, hey. English te ebe, yeah, yeah. I'm coming here to help him. Apo, ta unë ka anglishtën. Për ime do të bëshku një kusht anglisht. Mu zezat pak ma to mësuset. Okej. Tuban. Ku me a gjithë ma tuban së car. Katër veta. Ha që? Mirësht. A mu i qëtu? Me katërshe, ku me gjithë bërë një me katërshe? Jo, ha? Mira dhe që kjo bënë. Që këtë dyshet, qështu të ka këtaja? Kur së ta do... Opa, që ma më zonë në lojës? Që, s'ka asë një katërshe? A që, nalu. Këtë kjerin e këto, sa në ndrasit mere ti. Shka po më qesh për para. Që, ku po... O që të gjash dhe tarë është ka e këmdojnë unë e kësa i lojës. Hajtë se këmë nxarë për videove, po. Ama ma mirë ta kësha bloj Bubble Trouble në 6 milion herë. Hajtë. A bon, hypni. Hypni, my friendat. Shka keni problemi ju, me neve. A? Për për të ajo autobusin. Okej. But you back, okej. Që të ku po t'i qëtë do shkrojnë e me lëdzu mirë se mund me në më jutë catch. Okej, që vetëm të im probleme, du ganga në mërë zveti po mëjtën. Okej, you know this? You know this guy? Qëfar tesha në qëtu? Wait here? Ti marë që tesha? Wow, tërnerka! Qëfar tërnerka të mira? Wow, this is impossible. Okay? Get the gun, get the arm, get the cocaine. No, my friend. No. My name is Don Vito Scaletti. Shka kom diçka sot ku min qefa. Ka yp pak BTC më ka yp. Pisho atje yp parët. Parët vitalit që s'mujna me prek. Pikzomi, shumë pikzomi. Kena bërë për parë, shumë parë. Ej, good to see you again. Njo, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Okej, I'm coming here. I kill you. God bless Kosovo. God bless America. And God bless... fucking little p. Ala ko. O sa pore. Port, lemni mu port ti mar. Snipe. Okay, you know this man. Po, snipe, dojna me taku sniping. Match tu. Po, Berni. Po vin me taski. Që ta shqy shtje këta. Që pa. E mërë djema. You know I know. Ate demo. Mongi ke edhe ti porsh sotin. Kush ke qaj sot një? Mut ko ka kjo snipe. E mytëm snipin.
Marim një stajmë qëtu, për nuk të pëlqenë këj neve. Marim këtë trashin. You know këtë trash. For CSGO, for Warcraft 3, edhe for Bubble Trouble. Bubble Trouble is best game on the world. Mas këto, Vice City. Shuki që kanë të po porë zotin, këfilu e, aje ti Shuki. Okay, I'm coming here. I know. Sebet po mi jekish. Merë këtë kombi edhe ik pi këtu it. Do you coming with me? Yes or no? Okay. You please shot. Shko të Boba Kruga. What's happening here my friend? Eee. Deka. You know I know. Get back. Shka pat loja. A di shku më këthen tash? Te, hajtë që jemi kure kërë mision. A rob ti, o më shra. Ma mut mision, në jetën teme s'ku mblujt. Kur gjo, a di shka o kërë mision? Bubble Trouble që ose lun njeri, drejt mi u kalzu, që to 60 shka i ka morë gëtoja pi me, jetën ymrin ma ka ongër. Po une budot që pi u kaloj misionet. Une edhe të mirën për e bëja tymve për e reklamoj lojën gjurën shqipe. Po pres edhe kjo kombi me më kërsit edhe mo qaq. Për e reklamoj lojën gjurën shqipe edhe mute kam bo. Ama refund my money please Rockstar please. Akom edhe shuma. Në rësë o shumë lark. Gumat po kërsasim vet. Që 15 herë jëmë të e po mision fajlet po ma qëtë. Sa po mrit e veni atje, po kërset kjeri. Që kjo policia leshit o të ma... Ja, be. A di shka dut? Alt F4, uninstall this game, qao. Si gëto a San Andreas, shka më ka bo nervos. Për para, kër i kumbo videot. Kjo loja, dhe zdi cida ke, jo e optimizune, shka e lujta. As njona së më ka bo nervos. Call of Duty shka up, Call of Duty punoj ke ekstra mirë. Upe. Up, shkon ku zduhet, por zotit. Hajt me njerë ta kry që tu, hëtë, Nalja dhe ze me njerë. Alberto! Qfar two-face me nzi? Nalja që të zonin se... Zotnia ma fut copyright sa e me mal vet. Tasht se dishka ku me bot, dishka ku me shku mu myt me do veta. Kan to misione pse me ike ku të përzuna verzionit 2.0. Shola s'ma qet mision fajlat edhe qëto. Hajde Alberto, hajde, hajde. Ku është? Hupa tje se po ta... Ku du të me shku? Qëtu mirë, qëtu nëllë të është një pancirë po mdu këtë më zgabovshë. Qëtu edhe kjo policia monke. Brave. Ku ku aknena pancir. Duhet me pos dika që tunel të pancir për mdo këtë. A vetëm pluma. A që qpijen ku ku me ble sa misione duhet me kryk edhe kësa i shpijes. A de. 34. Po e filloj me misionin me 34 pancir. Une sa e di që tu duhet mu kon dika pancir i ofer. Se gjith ofer aeroportit ka dishka interesant. Shini që tu nesen mos ko. Shini që të shpije. Ha që dishka për vizlon. Ta është të shka që tu ka. A, pare. Pse mos me morë? Pse jo? Që shku me të pa pare. Kësha shku në dhejt e shpijeme atje mi morë me pare. Ta ma që tu për lypje dhe të shka e lbete mos ka. Ska lep. Shurën të kry emisionin. A, tu po rekord po. Ajde, erda. Riko, shkam kithirë, por zutin.
Bazook în se mură për shër. Shumë janë shok jam që sa energi këtu ka me cof. Shpejt du t'me vepru, shkoj energia, cop, cop. Cop energia, cop energia. Cop energia, shkoj. Apo iki mania. Ar pluma bërë. Kusho të ngjyt bëve të më tja shot qerën. Ne ta mysim ma këto shkadojnë ne ti bëjnë. Hetë se po manim për ty e shumë. Unë jo me rëndësi. Oh, 5 ylla pasha poci, no? Shit bro, më fundëm ka me kum ka prek. Ma fajn. Ma pali dhe videon, kur njetën tebe s'kum bo. O Rockstar, zdi shka t'koft, a? Ama zdi shka t'koft. A besoni që 7 minute e më të e po qëtë video. Që 7 her, po menoj 7 minute. Sa është? 52 pi 30 dhe po ma qëtë mision fajlet. Jo po kërset kjeri, jo po prishet kjeri. Dicha. Kjo i shkret i zdin me në tu. Kjeri tjetër, mirë. Që që shpaj si dhe të reft kjeri tej. Po unë e lypi mërë. Që, edhe dera mshel. Shka lypi unë, shka e luj këtë lojen. A, shuki, god damn it, son. Run! Bra. Ta është dhe ta kërset, kjerin edhe është go. O kisha shku në të diazi, kisha marrë këtë mutin helikopterin. Ama s'po bon ashtu, po del mission filet, po del wrong way. Brabe. Mirësht. Afar jam, hajde, bash që tu mirë jam tash. Sa jam, 3-14 minuta një jasi. Vena skoqa që më gushtasht që tu pozitë më ka dalë dhe më ka kërsit kjeri. Më ka përmleda i kombi atymve. Specialtat. Si manjak ka dalë kënina. O i shala shkatroni. Katërmi qese vetëm a. Vetëm katërmi qese a. Nësë tu tash do të me shku 3.000 krya nena. Shok nash jemi videon tjetër. Kërkas jam as me energji, as me pare. Nxere be. Nxere. Në tja kalzën këta. Qe ku i kini? Mare djel. E ka shkatru? Jo. Shok sh jemi videon tjetër. Pak ma bonën lojën bajat. Fucking talking to me. Ma bonën bajat. Ku jem të shku be kënena. Po qite që tu pikën. Tu të përshku tash të kjo lokja me bo misione. Se... Së po më qelët kjo flokja ala. Shumë punë kam. Qijanë. Hajde. Shijemi. Po që kini. Ćao. Panë cirin shkoj të marrë njerë. Me fuqinë fiber, internetit e telkomit, informacioni, ditoria, argëtimi dhe shumë të tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online.